Pra, ju në fillim ju është premtuar që nëse regjistroheni në DEK prioritare, do merrni një pagë minimale prej 40.000 lekësh të reja. Por tashmë kushtet kanë ndryshuar, po më thoni? Po, kanë ndryshuar. Më përpara nuk ishte pa për kriter mesatare VKM, tani jemi që duhet ta marrë një nxënës me mesatare 9.5. Mbi 9.5. Shumica prej nesh nuk e kanë këtë mesatare mbi 9.5 dhe i bie që asnjëri prej nesh që mos ta marrin këtë pagë. Përveç se nuk do merë një pak minimale, se për këtë jeni registruar në universitet, në degën e mësuesis, ju duhet që të firmosni dhe një kontrat me qëllim që të punoni 3 vite pas shkollës, pas përfundimit të shkollës? 3 vite pas shkollës dhe 3 vite të tjera, pra janë 6 vite dhe 3 vite të tjera. Në qoftë se ne nuk kemi punë, do qëndrojmë pa marrë diplomën, ose do qëndrojmë kotë i bie, sepse ne s'kemi qëfar të bëjmë. Pra i bie që ne do punojmë 3 vite ku të na çojë shteti dhe 3 vite do presim që të marrim atë diplomë. Përpara se të regjistroheshit, e dini këtë kusht? Jo, ne nuk e dinim këtë kusht. Ne dinim kushtet që thjesht do marrim pagën, okay, do bëjmë dhe një kontratë që të punonim për 3 vite, pastaj do merrnim diplomën. Tani na është thyer për gjerësh 6 vite, gjë që për neve kjo nuk është fare e mirë dhe shumica për nesh, nëse do jetë ky kriter, i bie që do të regjistrohemi, sepse neve për ne është shumë e rëndë. Pse po protestoni ditën e sotme? Sot ne po protestojmë për shkak se na janë kufizuar të drejtat e qëndrimit ose të largimit në Shqipëri. Konkretisht? Konkretisht, po flas, unë jam studion në Gjulje Tërsi, po flas për degën time, për arsye se na është premtuar një bursë sa paga minimale, gjë e cila tash po na hiqet. Arsyeja është sepse ne për ta ruajtur atë bursë duhet të plotësojmë kriterin e mesatares, duhet të plotësojmë një kontratë e cila do ta kemi si penalizim për 3 vitet pas përfundimit të shkollës. Për 3 vite pas përfundimit të shkollës? Po, e kemi për detyrim të punojmë. Në qoftë se nuk gjejmë punë ato 3 vite, atëherë bursa, diploma originale, do të na mbahet për 6 vite të tjera. Në fillim nuk ishte premtuar kështu? Jo, në fillim ishte hequr kriteri mesatares, ndërsa ti shi kanë thënë që për të përfituar vitin e parë duhet të plotësosh kontratën. Ndërsa për vitin e dytë duhet të mbash mesatare 9.5. Në qoftë se nuk e mban, pagën minimale nuk e merr, edhe ajo kontrata ngelet.